Kristjan Asllani vijon të përflitet edhe sot në Turqi për një kalim te Beshiktashi. Klubi turk e ka përfshirë mesfushorin e kombëtares në planet e tij për merkaton e dimrit. Ndryshe nga si ka ndodhur me klubet e tjera jashtë Italisë, Asllani është raportuar se e pranon një kalim te gjigantët turq. Beshiktashi është i njohur për legjionarët, pasi së fundmi aty ka luajtur Ernest Muçi, që kaloi një periudhë të vështirë. Asllani përfundoi në tribunë te Torino përgjatë dy javëve të fundit. Marrëdhënia me trajnerin Marco Baroni solli ftohjen e mesfushorit shqiptar me torinezët. Fakt është se Interi do të përfitonte për herë të dytë nga huazimi i Asllanit. Bashkë me huazimin do të ishte një opsion që i jep Beshiktashit të drejtën e blerjes. Kristjan Asllani vazhdon të lidhet ngushtë në Turqi me një transferim te Beshiktashi. Mesfushori i kombëtares tregohet si dëshirë e stafit teknik, ndërsa nga burime jo zyrtare janë publikuar së fundmi disa detaje sa u përket shifrave. Fillimisht tregohet se paga mund të shkojë deri në 1.2 milion euro për pjesën e mbetur të sezonit. Vetë Interi do të përfitonte 1 milion euro nga ky huazim. Drejtuesit e Beshiktashit ndërkohë kërkojnë që të ulin sa më tepër opsionin e blerjes së kartonit. Aktualisht përflitet për 10 deri në 12 milion euro, po ashtu në fund mbetet për t'u vendosur kalendari për kryerjen e pagesave. Një tjetër klub mjaft i interesuar për Asllanin mbetet edhe Paris FC. Këto të fundit mund të surprizojnë edhe me një blerje direkte pikërisht në ditët e fundit të merkatos. Huazimi te Torino ndërkohë rezultoi një dështim. Asllani ka ndjekur dy ndeshjet e fundit nga tribuna, duke e kthyer në një situatë të paprecedentë për të. Kristjan Asllani po shqyrton variantet që ka për vazhdimin e karrierës së tij, teksa etapa te Torino tashmë duket e mbyllur. Ai ka bërë disa ndeshje në pankinë, ndërsa nuk u grumbullua që të luante në ndeshjen e Kupës së Italisë ndaj Romës. Për mesfushorin ka disa variante në Itali dhe jashtë saj, por tashmë në skenë është shfaqur një tjetër mundësi shumë interesante. Klubi i Genoas është në kërkim të përforcimeve për pjesën e dytë të sezonit, ku kërkon të shkëputet sa më shpejt nga zona e ftohtë e klasifikimit dhe të shkojë i qetë drejt mbijetesës. Sipas Sky, trajneri Daniele De Rossi vlerëson aftësitë e Asllanit dhe e sheh atë si një lojtar i cili mund të bëjë shumë mirë në këtë klub me histori në futbollin italian. Kjo do të ishte një mundësi e mirë për Asllanin që të mësonte më shumë për rolin e tij nga një specialist siç ka qenë De Rossi në vitet si lojtar, ku fitoi dhe Kupën e Botës me Italinë në vitin 2006. Kristjan Asllani është kthyer në një nga emrat më të diskutuar në merkaton e janarit në Itali, pasi është mësuar se Torino po mendon kthimin e tij tek Interi, pasi nuk ka ndërmend që në fund të sezonit të shpenzojë 11.5 milionë euro për mesfushorin shqiptar. Gjatë këtyre ditëve janë shfaqur në media opsione të ndryshme për të ardhmen e mesfushorit, duke rreshtuar emra në Itali dhe jashtë saj. Kështu ka ndodhur dhe sot, kur në skenë ka dalë emri i një ekipi të ri. Sipas Tuttosport, për mesfushorin ka kërkuar informacione klubi i Cagliarit në Serinë A. Skuadra është e përfshirë në luftën për mbijetesë dhe qartësisht kërkon përforcime cilësore për të siguruar sa më parë këtë objektiv. Mbetet të shihet nëse plani i Cagliarit përputhet me atë të Interit që zotëron kartonin, si dhe të Asllanit, i cili padyshim duhet të jetë dakord me lëvizjen e janarit. Presidenti i Torinos Urbano Cairo foli me vlerësim për Kristjan Asllanin. Ky i fundit po përflitet për një largim nga torinezët, ndërsa Parisi, Sassuolo, Parma dhe Girona janë përmendur si alternativa. Te Torino nuk mungojnë po ashtu sinjalet për të qëndruar. Ka kualitet të jashtëzakonshëm, e përdor dhe këmbën e djathtë dhe të majtën shumë mirë, aq shumë sa nuk e kupton se cila është këmba e tij e fortë. Do të shikojmë çfarë do të ndodhë në merkaton e janarit, gjithmonë përmban surpriza, u shpreh presidenti i Torinos. Asgjë nuk është qartësuar për Asllanin, por fakt mbetet se dy ndeshjet e fundit nuk mori asnjë minutë. Për këtë edhe transferimi në fund të sezonit nga Interi është si diçka e pamundur. Kristjan Asllani mund të mos lëvizë nga Torino sipas trajnerit Marco Baroni që tregoi vlerësim për mesfushorin shqiptar. Baroni doli në konferencën për shtyp sot ndërsa në prag është ndeshja me Atalantën. Fjalët e tij ishin të çuditshme pasi çdo zë tjetër në Itali e shikon të kryer se palët do të ndajnë rrugët. Trajneri i Torinos vlerësoi sjelljen e Asllanit, po ashtu justifikoi mungesën e minutave në dy ndeshjet e fundit, ndërsa më parë mesfushori shfaqej si titullar i rregullt. Ka treguar gjithmonë sjellje shembullore. Është dhe do të mbetet një lojtar i Torinos. Është e qartë që së bashku ne jemi duke u munduar të punojmë dhe improvizohemi. Këto ndeshje në të cilat nuk ka luajtur kanë qenë për shkak të karakteristikave. Shikoj më dinamizëm te Ilkan, që ishte më i gatshëm të tregonte veten dhe i dhashë mundësinë. Asllani është në konsideratë, siç ka qenë deri tani. Merkatoja, E përsëris që është i gjatë, duhet të jemi të gjithë të gatshëm të punojmë me këtë situatë, unë dhe lojtarët. Nuk lejoj që të mendohet për asgjë tjetër përveç performancës, u shpreh trajneri Baroni. Kristjan Asllani akoma nuk është larguar nga Torino edhe pse mbetet jashtë planeve të klubit. Interi duhet të gjejë fillimisht destinacionin e ri për të pranuar mbylljen e huazimit te rivalët e Serisë A. Deri tani janë përmendur disa emra si Paris FC, Girona, Sassuolo, Parma dhe Fiorentina, ku Asllani është propozuar nga zikaltrit. Interesimet nga Girona dhe Sassuolo duket se nuk kanë vëmendjen kryesore të Asllanit. Mesfushori i kombëtares refuzonte që të largohej nga Seria A në verë, po ashtu në Itali u raportua se nuk aprovon kalimin te Sassuolo. Për këtë nuk do të jetë e lehtë që të gjehet klubi i ri. Interi synon që ta huazojë me opsion blerjen e kartonit në fund të sezonit. Asllani ishte titullar i rregullt te Torino deri në dy sfidat e fundit. Përballë Veronës dhe Udinezes nuk mori asnjë minutë, duke qëndruar në stol. Kristjan Asllani po bën gati valixhet. Është e qartë se ditët e tij te Torino kanë marrë fund por tani mbetet të shihet se ku do të vazhdojë karriera e mesfushorit të kombëtares shqiptare. Fakti se është bërë publik që Torino do të kthejë mbrapsht që tani Asllanin pasi nuk ka ndërmend të paguajë 11,5 milionë euro në verë ka shqetësuar më shumë se çdo gjë tjetër Interin. Zikaltrit tani janë të frikësuar se vlera e Asllanit do të bjerë ndjeshëm pas këtij vendimi dhe qartësisht nuk do të arrijë të përfitojë financiarisht nga një shitje e mundshme e tij. Për këtë arsye i është propozuar disa klubeve në Itali për të gjetur sa më shpejt një sistemim për lojtarin në mënyrë që të tentohet ringjallja e tij dhe rritja përsëri e vlerës së kartonit të mesfushorit i cili ka një kontratë deri në vitin 2028 me zikaltrit. Burimet e calciomercato.com bëjnë të qartë se preferenca e Interit në fakt do të ishte transferimi i Asllanit jashtë Italisë. Ka zëra që vijnë nga Firence dhe Parma por nuk duhet përjashtuar që këtë radhë Asllani duhet të marrë në konsideratë idenë për t'u larguar nga Italia dhe të shfaqet në një kampionat tjetër. Në klub për shembull janë të bindur se kampionati spanjoll është ai më i përshtatshmi për karakteristikat e tij teknike shkruhet në artikullin në fjalë ku theksohet gjithashtu se Interi do të mundësojë largimin e Asllanit nga Torino vetëm nëse do t'i ketë siguruar një destinacion të ri. Kristjan Asllani pritet të largohet nga Torino pasi nuk është në planet e klubit. Interi në anën tjetër do i hapë rrugë përfundimit të huazimit vetëm pasi të ketë siguruar ekipin e ri ku Asllani mund të mbyllë sezonin. Së fundmi raportohet se Sassuolo dhe Parma po interesohen te zikaltrit për shërbimet e mesfushorit shqiptar. Të dyja skuadrat e Serisë A janë në nevojë për një mesfushor me karakteristikat e Asllanit, siç raportohet nga Sport Italia. Vetë Interi ndërkohë e sugjeroi te Fiorentina që më parë shfaqte interes për Asllanin. Asllani e refuzoi kategorikisht Sassuolon gjatë verës, po ashtu të njëjtën gjë bënte edhe me ofertat që mbërrinin nga jashtë Italisë. 23 vjeçari po kalon një periudhë të vështirë në Itali. Te Torino ishte si rrufe në qiell të hapur vendimi për ta nxjerrë jashtë planeve. Më parë ishte aktivizuar thuajse rregullisht si titullar, ndërsa ndaj Veronës nuk mori asnjë minutë. Kristjan Asllani është pranë largimit nga Torino pasi klubi i Serisë A i ka komunikuar Interit se mesfushori nuk është në planet e tyre për pjesën e mbetur të sezonit. Ditën e sotme u zbulua se zikaltrit e ofruan te Fiorentina ndërsa një zgjidhje e re del në pah së fundmi. Sport Mediaset tregon se dyert janë hapur për Asllanin që të kryhet një transferim jashtë Italisë. Fakt është se mesfushori shqiptar ka luajtur vetëm në Serinë A deri tani. Asllani refuzoi gjatë verës që të largohej nga Italia, tashmë situata duket më ndryshe dhe dëshirat e tij duket se do kalojnë në plan të dytë. Mbetet për t'u mësuar se cili klub do t'i afrohet këtij transferimi. Torino e ka kapur Interin të papërgatitur në këtë moment, ndërsa mendohej se huazimit do t'i shkohej deri në fund. Për këtë zikaltrit nuk kanë pranuar prishjen e huazimit në mënyrë të njëanshme. Asllani është parë si dështim pasi u derdhën 1,5 milionë euro vetëm për huazimin që shkoi pak muaj. Kristjan Asllani me sa duket e ka mbyllur me Torinon. Klubi Granata nuk është gati të paguajë në fund të sezonit 11,5 milionë euro për kartonin e tij, ndaj po planifikon që ta kthejë përsëri mbrapsht lojtarin tek Interi që e ka në pronësi. Një marrëveshje që nuk është finalizuar, por për të cilën presidenti i Interit Giuseppe Marotta theksoi se mund të ndodhte. Ai la të kuptohet se për Asllanin do të gjendej një zgjidhje tjetër që me sa duket kanë nisur ta diskutojnë që dje, kur u hapën lajmet për largimin e tij nga Torino. Sipas gazetarit të njohur për merkaton në Itali, Nicolo Schira, largimi i tij nga Torino është çështje e kryer dhe tashmë klubi zikaltër ia ka propozuar Asllanin klubit të Fiorentinës. Skuadra e qytetit të Firences aktualisht është në fundin e tabelës së klasifikimit në Serinë A, por po bën një revolucion të mirëfilltë duke larguar lojtarë që kanë zhgënjyer, ndaj ajo mund të jetë e interesuar për Asllanin. Edhe ky i fundit gjithashtu ka nevojë për një projekt të ri pas dështimit te Torino, duke kërkuar një klub që do të ketë besim te aftësitë e tij plotësisht. Kristjan Asllani është gjithnjë e më shumë pranë largimit nga Torino, ku ishte huazuar në startin e këtij sezoni për t'u kthyer tek Interi. Një kthim i përkohshëm për mesfushorin, pasi ai nuk ka hapësira në radhët e skuadrës së drejtuar nga Kristian Kivu dhe nuk bën pjesë në planet e tij. Këtë e ka bërë të qartë edhe presidenti i Interit, Giuseppe Marotta, i cili ndonëse nuk ka konfirmuar kthimin me doemos të mesfushorit shqiptar, ka bërë të qartë se në eventualitetin e një vendimi të tillë, do t'i gjendet një sistemim tjetër që ai të vazhdojë të luajë. Ky është një huazim që kemi bërë me Torinon, nuk kemi folur ende, do ta vlerësojmë, ai është një aset i yni dhe duhet të përpiqemi të respektojmë vlerën e lojtarit. Nëse nuk do të ekzistonin kushtet që ai të vazhdojë atje, do të gjejmë një sistemim tjetër, u shpreh Marotta duke lënë të kuptohet se për lojtarin nuk ka vend aktualisht në radhët e zikaltërve. Aventura e Kristjan Asllanit në radhët e Torinos mund të mbyllet shumë më shpejt nga sa mendohej. Mesfushori i kombëtares shqiptare duket se nuk ka përmbushur pritshmërinë në klubin e ri ndaj torinezët po mendojnë të mbyllin marrëveshjen dhe të kthejnë tek Interi futbollistin shqiptar. Lajmin e bën të ditur gazetari Matteo Moretto një emër i njohur për merkaton dhe njëkohësisht një prej bashkëpunëtorëve të afërt të Fabrizio Romanos, Torino po mendon seriozisht ndërprerjen e parakohshme të huazimit të Kristjan Asllanit. Mesfushori shqiptar do të kthehej kështu tek Interi. Vendimi përfundimtar do të merret pas ndeshjes së kampionatit ndaj Veronës ishte postimi i tij në rrjetet sociale duke i dhënë rrugë kësaj hipoteze të bujshme. Asllani u dha në huazim me të drejtën e blerjes për shifrën e 11,5 milionë eurove në fund të sezonit. Por me sa duket Torino nuk e sheh si një futbollist për të cilin të bëjë një investim të tillë dhe po bën plante të tjera që nuk përfshijnë kësisoj mesfushorin shqiptar. Tani pritet të mësohet vendimi pas ndeshjes së sotme.